Nëse Ha. kalojmë në teoria konspirative tani. Ha jepi, vetëm mos thuj që toka është e sheshtë. Po toka e sheshtë është dhe toka është e ke parasysh të tokën kështu. Ah, e kemi. Këtu nuk kalon në dot, nuk ka vajtur asnjë njeri, se dim kush është, këtu është një kupolë, Po. këtu është oxhaku, Po. e këtu është një ashtu. Aty janë gjeneratorët to kur i kanë dritat. Kalo të teoria të lutem. Atëherë, Ne, atë. gjeneratori furnizon në yjet. Yjet që ju mendoni se janë larg në qiell, në fakt janë projektorë. O janë drita Krishtlindjes, shumë peme. Si te filmi Truman Show e keni parë? U me Truman me Jim Carrey. Po. Po, Se unë që- vetëm trailerin kam parë. Po që ashtu janë yjet. O, zot. Ua. O, do kalojmë te teoria që do na Tani, thosh aman, të lutem. Për sa i përket teorisë konspirative, desha të flisja pak për këtë kryeprokurorin e përgjithshëm. Po. Klodian Bravo. Po, ky që do jetë në Spaku. Po, edhe? Çka ka? Ky është i zgjedhur politikisht edhe ka lidhje me politikën. Ja, po. Ja mër, mos ja fut kota valla tash. Ej. Ore ka, po jo me dole- politikën ore, po me qeverinë drejt për drejt. Jo, Po de, jo. dale tani ku dole në konkluzion kështu valla, prit Po, një pra, herë, na e thuj figurë ca fakte. pastër. Po në konkluzion unë kam dalë me kohë. Ha, Se ky nuk është se është programuar sot, ore. si është Se programuar? ju jeni aq që mbushni. Kur është programuar? Para Dumanit. Ky është ka qenë në viti 1000 Po shnim, 1000 thotë. e Jemi në 2000 e care, jo 1000. Ka qenë 1000. 1000 Pa fus kotë 78-ën për shembull. A, mos ja fus kot. 1978-ën. Ua, po u ka atëherë, pa, ua, u s'kishte ka pasur spak atëherë, apo? Ka qenë spaç atëherë. Po, Spaçi, po, po. fiks. Ka qenë Po, tjetër. e, ka qenë Spaçi, po do bëj Spaku edhe kjo është programuar. U, Ah, prandaj ka emrin Spak, na Spaçi. Jo ta meme, jo, se është seksioni posaçëm Po antikorrupsion. më fal, Lali e quan vetet burgosur politik. E Likja burgosur politik. Gjithë politik i bie Spaçi. Po, se edhe Spaçi atëherë modern. Në spaç shkoshin Po, ata. valla. Po ata ishin për agjitacione, propagandë, ku t'ja mbante atëherë të vite miliona euro, ej. E, ku kishte miliona E, për- euro? Po pra, Dhe që atëherë euroja s'kishte dalë fare në qarkullim. Po çfarë thoni? Tamam. Po mirë, çfarë lidhje ka ky tani? Pa. Nga e bëre lidhje? Tani, po të shikoni, Ha. ky e ka mbiemrin në Bravo. Po. Po shikonja unë parë një film shqiptar në YouTube. E. E më doli atje kjo gjuetia e fundit O, bëj, me Xhabrauna? me Xhabraun. Po. Pse kanë lidhje? Po si o s'ka lidhje, o ej. Si Çfarë lidhje kanë mama ose afot ka? Po si o s'ka lidhje mo ej. Si ka lidhje? Po i Bravo ka Po, emrin. po bravo ai, bravo ky, ej. Po jo, ore, mos ja fut Pa kot. është në rol, se ka Po, pra- aktori, aktori se ka ashtu emrin në Aktori ka me di Malkaj. Po pse o me di Malkaj, Bravo Borica nuk është një lloja. Si që Urdhë? Mirë, mirë, po Bravo Borica, ky e ka Klod O, Bravo. ai ka me MM, ky me BB. Po jo, nëse se ai është film, filmat nuk Pa, nuk pra, kanë tamam. lidhje filmat tani është komedi. Po si o s'kan lidhje filma, po filmat e Hollywoodit me robota, o, që i kanë bërë para 20 vitesh, edhe robotat dolën tani në qarkullima. Po ta marr, Po, po ta mendosh, po. Dhe Po me ata që viruse. bënin që gjë ato flisim në kamerë edhe tani ka dalë Ah, që ne fiks. flasim Po, me si, sa që celulare. parashikojnë. Flas unë me vllajin me atë problematikun. Po, mos Po, sa, vallai, po, bën pa, vllajt. zove. Jo, e drejtë që ka. Kështu që kjo është e tëra Po parashikim. çfarë lidhje ka edhe zëm se është i Xhabrau. Pa, Edhe fiks. çfarë lidhje ka me qeverinë Xhabrau? Po si o ç'lidhje ka o? Po çfarë lidhje ka? Ai Silla o, që vete atje me qeverinë. E. Ku vajti qeveria, vajti në shtëpi e Xhabraut. Pse vajti në shtëpi e Xhabraut? Se ishte populli thjesht i varfër. Po. Po populli thjesht ishte edhe Xhanazifi, edhe Xhajaoja, edhe Xharesuli. Aha. Po pse s'vajti atje, po vajti pikërisht në Xhabrauja. Ah, që kanë konspiracion. Se nipi i Xhabraus do të bëjë një ditë kryeprokurori i Spakut. Pa, pa. Po është e thënë. Duhet 100 vjet para. Do pasonte po, aty Dumanin. Po çfarë thua, po ke elementin tjetër, elementin e gotës. Gotës. E, atë E, që mori got me vete. ai. e mo, e vu të rej që kishte një gotë me Po. vete kjo. Po, e nxorën lajme. Çfarë lidhje ka? Po, e nxorën lajme, po si o çfarë lidhje ka? Ha. Si o çfarë lidhje ka? Po të merr vllai prapë. Po do po merr ky, po ik o, se s'ta hap, ik, ik tash, ik. Ça lidhje ka gota? Problematikë. Tani lidhja qëndron këtu. Po të mbani mend të juve tek filmi që luan po i njëjti Bravo, po me Xhasillon, po me këta. Po? Është një moment kur ky Silloja i jep Elmin Xhabraos dhe ky e ka në një gotë. Me gotë, po Dhe që- hedh dhe po. thot Odha dhe lugën thot. Po, të varrosur për së gjalli, si e ka? E, në ai filmi. Po, edhe ça? Dhe ky e di pse i mori gotën a? Ha. Se s'kishte gota plastike aty. Ku? Në ajo. Po, mos ka pas ndonjë lloj frike në gjë. Po, Po, pra. A, e, fobi, bro, e, se kishte frikë, siç kishte Xhabrauja në filmi frikë, se mos elmoj, edhe nuk e piu elmin, edhe ky kishte frikë, prandaj mori gotën me vete, Po ore. mira kush dhe Elmond aty komisioni? Kush? Fiks. Po, pra, Ala, Nafia, europianët, kush? Po qa s'bën vakia? Pastaj aty s'kishte lug. S'është. Ishte vetëm gota. Ore, po s'ka nevojë për lugo, kanë dalë ca elme. A, janë kështu drejt e Si janë, direkt, ë? Ta jep titri a domate për banane. Nuk e merr vesh fare. Qa do Nëse, të nëse, kjo s'ka A, lidhje, o, nuk ka po, lidhje fiks, fare. ama po, Mirë, po, rrofsh Po si o s'ka lidhje? o? Thash do ishte në konspiracion kështu, intrige e lartë por po. Po ku merr një vesh juve, po edhe unë çarxhoj kohën me ju. Unë marr vllajin, flas me vllajin aty. Fiks, mirë e ke. Merren me ju unë. Po, shif në ai film tjetër. po, Ju thej më ndonjë gjë, po Nëse kam faju, në s'kemi Ja, faju. Çfarë më? Jo, do të na thoshte ai gjë, po s'ja lejon edukata. Ah. Mirë. Duhet hapur kjo.